Disë Lorenzo Ceza mund të ketë kontakt edhe me politikanë në Shqipëri, ku është i njohur e Talariku. Thotë se është i sigur se ai si parlamentar europian. Kjo është e rëndësishme. Është një tjetër gjë kur Ceza të krijon një kontakt në Shqipëri. Atje nuk është si këtu. Një ministri në Shqipëri i jep... Korrupsion total. Tregi lir. E atje bën kapun ai. E Ceza një dhe me një të këtyre enteve. E kështu nis. Po, është jaft. Mjafton t'i vendosim kontaktin Antonios. Ai di si t'ja dalë.